Balkani do të zhvilloj sonde në mbrëmi një ndeshje te për të rëndësishme në stadiumin Fadil Vokri kundër Turqve të Sivaspor për logaritë të Conference League. Për të folur më tepër për këtë takim, do të zhvillojmë intervistë me drejtorin sportiv të Balkanit, zotin Derim Nexhipi. Përshëndetje, zotin Nexhipi. Përshëndetje. Një ndeshje e madhe ka një interes të jashtëzakonshëm në Kosovë, stadiumi pritet të jetë të mbushur, entuziazmi është i madh në kampin e Ballkanit. Si e prisni këtë ndeshje, si ka qenë kjo periudhë e përgatitjeve, duke ditur se edhe koha ka qenë e pakët për shkak të angazhimeve edhe në kampionat? Patjetër që është një ndeshje shumë e rëndësishme sonte, jo vetëm për Ballkanin si ekip, por për gjithë futbollin këtu në rajon, pasi që kemi ndeshje kundër një ekipi siç është Sivaspor, një ndeshje shumë vendimtare për ne, pasi që me një 3 pikë sonte mund të bëjmë një histori edhe më të madhe kualifikim, domethënë një hap drejt kualifikimit më tej. Stadiumi, siç e thatë ju, patjetër është përmbushur plot, biletat janë shitur shumë shpejt dhe me të vërtetë do të jetë një spektakël i garantuar sonte në stadiumin Fadil Vogël. Kjo është e rëndësishme tifozët dhe keni me vete në anën tuaj në ndeshje kaq të rëndësishme. Në fillim duke utopiket mendoje që Ballkani shkonte kaq larg, por pas atyre performancave në fillim, gjithashtu dhe fitore së arritur në Turqi, tani kualifikimi duket një mision i mundur. Si është atmosfera aty në kampin? Çfarë ju ka thënë trajneri Daja se dihet që ai gjithmonë kërkon shumë impenjim dhe nuk kërkon të bëjë deklarata euforike në media? Jo, ne në përgjithësi si klub njihemi tani këtë vitin e fundit, patjetër që nuk bëhet fjalë që të flasim me deklarata bombastike, me premtime. Më të mirën po e bëjmë fushë dhe kjo ka treguar deri tani me titullin e parë kampion, me kualifikimin këto grupet Conference Ligës, po ashtu edhe me këto rezultatet e fundit. Kemi marrë 4 pikë, fituam Sivasin në Turqi. Kjo është patjetër përkushtimi i ekipit, një seriozitet i madh në punë dhe me të vërtet një knatësi e madhe, një gjë për cilën ndoshta nuk patjetër që asnjëri ndoshta nuk e kishte pritur që kaq shpejt do të vinim këtu në këtë pozitë që jemi. Tani ne si ekip normal nuk kemi çfarë të humbim sepse gjithë kundërshtarët tonë në grup janë më favoritë se ne, sidoqoftë ne me atë përkushtim, me atë disiplinë në ato 90 minuta po tregojmë që mund ta befasojmë çdo ekip edhe shpresojmë që të njëjtën gjë ta bëjmë edhe sonte këtu në stadiumin e përmbushur në Fadil Vogri. Le të themi që Ballkani është një ekip i cili fitoi për herë të parë titullin, për herë të parë mori pjesë në Europë dhe në prezantimin e parë shkon kaq larg. Sa e vështirë ka qenë të arrini në këto nivele, puna që është bërë është mjaft e mirë dhe flasin faktet, flasin statistikat që Ballkani ka arritur. Duket sikur ai puzzle është drejt kompletimit. Po ka qenë një gjë e jashtëzakonshme pa tjetër. Unë e di që gjithë opinioni kam besuar që mund të kemi një paraqitje dinjitoze në Evropë, sepse si klub, si ekip, për herë të parë po marim pjesë në garat evropiane. Ne përveç kësaj arritëm të bëjmë një pa tjetër një gjë shumë të rëndësishme si kualifikimin këto grupet e Conference Ligës dhe tani jemi të përgatitur për çdo gjë dhe po do të kapim atë që mund të kapim deri maksimum. Tjetër që do të shpresojmë të bëjmë edhe një çudi tjetër. E kuptoj. Se shoh që je edhe duke udhëtuar, je me makinë duke u drejtuar drejt stadiumit, është edhe pak i vështirë komunikimi për ju. Fillimisht kërkoj njëherë që të keni kujdes, është më e rëndësishme se gjithçka tjetër. Ju kërkojnë pjesë, ju jeni drejt hotelit, fatë. Jo, sot rrugë, bëhet ndoshta nga makina, po flasim, po dita e ndeshjes edhe ishte çdo gjë e paparashikuar, do të them drejt. Vetëm shpresoj mos ecës shumë shpejt me makinë siç po ecën në Ballkanin, në Europë dhe në Kosovë. Jo, pa merak. Edhe diçka tjetër për të ndalur tek ekipi te grupi, keni një ndërthurje të lojtarëve të rinj me eksperiencë, por keni edhe një lojtar si Jashanica shumë i rëndësishëm me eksperiencë në dy herë në fazën e grupeve të Europa League dhe tani provon Conference League-n. Por gjithashtu dhe element të rinj. Si ka qenë kjo periudhë stërvitjet që janë bërë me trajnerin Daja? Duket sikur le të themi edhe ai ka dhënë pa diskutim, është ai që i ka ndërthurur kaq mirë këto, po cili është ai Chelsea suksesit që po funksionon kaq mirë Ballkani? Pa tjetër, është një grup, ashtu si që thatë ju, është një grup fantastik, kemi lojtar
një miks lojtarëve. Kemi një ekip të ri, ta them në mosh, sidoqoftë atë që e that Jashanica është një lojtar me shumë përvojë dhe patjetër që edhe kontributi i tij në këtë fazë është i jashtëzakonshëm. Ardhja e Dajës në janar patjetër që ka qenë Chelsea shumë i rëndësishëm, edhe mos ta them kryesori tani që për suksesin që kemi bërë gjithë. Sidoqoftë që nga presidenti gjërat po shkojnë drejtimin edhe në rrugën se si që ka i e një të them një klubi edhe pa tjetër që kur bën investim, kur ke gjërat të cilat ecin mirë, pa tjetër që rezultatet nuk do të mungojnë. Po për te gjithave duket sigur keni edhe qetësi nga presidenca pa diskutim për mbështetjen e tifozëve dhe mbështetjen e gjithë opinionit, jo vetëm në Kosovë, por në gjithë Shqiptarinë. Duket sikur ky është një tjetër element plus për të bërë më mirë dhe për të qenë më pranë asaj historisë që do të ishte kualifikimi në raundin tjetër. Tani patjetër kjo shton presionin? Shqetësia, jo, nuk është kemi presion sepse ne o kemi thënë edhe djemve që presioni është në anën tjetër. Ne si ekip kemi bërë shumë gjëra të mira gjatë këtyre 2 muajve tre sa jemi në Evropë dhe po vazhdojmë të bëjmë. Presion nuk kemi fare, sepse ne nuk është jemi ekipi cili pa tjetër duhet të kalon grupin, edhe në këtë moment ashtu jo kemi thënë edhe lojtarve. Ata po bëjnë më të mirën edhe besoj që me rezultate që po të regojnë fush, po të regojnë kjo gjë. Ndërsa sa i përket qëtësis që kemi në klub pa tjetër, kemi një prezident i cili investon ka 5 vite tani në klub edhe jemi në kulmin në momentin më të mirë tani të jemi në momentin më të mirë tonin dhe besoj që sa më shumë do të kemi rezultate pozitive e kësi e të surijet mirë. Zotin Xhibi, duhet pyes pak edhe për kundërshtarët e tjerë në grupë edhe fakti që jeni të katër ekipet me 4 pikë e bën shumë realitet kualifikimin. Duke ditur edhe dy ndeshjet e tjera janë kundër Slavjas dhe më pas me ekipin Rumun të Kluzh. Thellë, mendoni që ky është momenti i duhur që Ballkani ta hedhë edhe këtë hap, duket sikur gjithë faktorët janë bërë bashkë për të shkruar historinë. Tani çdo gjë po shkon në drejtim. Shpresojmë që dim që ndeshja e sonte është në vërtet jashtëzakonisht e rëndësishme për ne. Sidoqoftë nuk është që kemi presion, sepse e thash edhe më herët që presioni është në anën e Tuzhës sonte, sepse ata janë ekip të cilët njerë duhet të në mposhtin neve, sepse kjo rezultati fundi që ishte në Turqi shkaktoj bujt jash zakonshme, sepse një ekip si nga një shtetë si Kosova, një shtetë i vogël, erdi edhe në mes të Sivasit shënuam 4 gole dhe bëm një fitore spektakulare. Kështu që presioni është në anën e tyre, si do qoftë, unë mendoj që kemi kualitetin të në mposhtin sërisht Sivasin, këtë e dëshmuam ndeshjen e kaluar dhe shpesojmë të bëjmë edhe sonte pa tjetër. Derim edhe shkurtimisht, ke një eksperiencë të madhe, ke luajtur me skuadrat mëdha, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në kampionate të rëndësishme në Europë. Në momente kruciale, dua di si drejtori sportiv, si motivon futbollistët, çfarë ju thua në këto momente dhe kush është, le të themi, arma më e fortë e këtij Ballkani? Po, tani unë si një futbollist, eksperienca që kam kaluar, pa tjetër e bënd vetëm. Kam luajtur në shumë ekipe, si që thate edhe ju, si në Evropë ashtu edhe në Shqipëri edhe në vendet tona këtu të Ballkanit. Unë më tepër nuk e shoh veten si drejtor sportiv në këto momente, e shoh si një ish lojtar, i qëndroj afër lojtarëve, i këshilloj ashtu siç më kanë këshilluar ndoshta momentet kyçe të karrierës, ndeshje vendimtare, njerëz që i kam pas pranë. Kështu që besoj që edhe kjo e jep një si do them një motivim shtesë të lojtarit, një vetbesim edhe gjithë e bëjmë këtë punën për cilën po paguemi tani edhe po e bëjmë besoj në mënyrën më të mirë me këto rezultate, po e tregojmë se çdo gjë po shkon në rregull edhe siç e thash edhe më herët, shpresoj që sa më shumë zgjat kjo gjë edhe të vazhdojmë me këto rezultate shumë pozitive. Zotin Xhipi, ishte shumë kënaqësi t'ju kemi në Sport Magazin dhe juroj shumë suksese sonte në mbrëmje me skuadrën e Ballkanit për të marrë një tjetër sukses të rëndësishëm në Europë. Ju faleminderit shumë, ishte kënaqësi edhe për mua.